Por nëse flasim për këtë gjë, ai thekson që si solist e ka më të lehtë për të funksionuar, madje ka hapësirë që të eksperimentoj, por nuk duhet mohuar që një duet i qëlluar është çelësi suksesit të një artisti. Pak më lartë dhe përmendi përkrahjen që ai merr nga familja. Davidi vetë financohet e flet me shumë dashuri për profesionin që e ka. Me vullnet dhe me pasion të mirë, unë e dua këtë punën që e bëj dhe kjo ma lehtëson sa do pak. Dhe kam njerëz që besojnë në mua, kam familjarë që më thojnë non stop që nuk guxon mu dorëzua, edhe kur vjen momente, se vjen momente që edhe unë ndoshta s'po du me përdor fjalë të mëdha, me thonë dëshpërona, po se du mu tërhek ose du me bani pauzë, por ka familjarë për rreth që më thonë e ke zonin shumë të mirë, je i talentuar, se po i bjen me arrogancë dhe mendje masi ndoshta me fol për vete, po i përdor fjalët e tjerëve. Edhe pastaj më motivojnë, ma rizgjojnë atë pasionin.